Mirëmëngjes, si jemi përsëri së bashku në emisionin ton Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njohim me titujt në faqet e para të disa prej gazetave të përditshme, të atyre që mbrin në studion ton çdo mëngjes. Gazeta Panorama sjell titujt të fletë zyrtari i Institutit Sigurimeve Shoqërore. Dokumentet dhe afatet për shtesën 20% të pensioneve. Zëvendës drejtori i Institutit Sigurimeve Shoqërore sqaron kush përfiton nga ndryshimi i ligjit. Ali Emini, shtesa e pensionit për çdo kategori, dokumentet dhe afatet që duhen plotësuar. Mesazhi i Metës, do bëj gjithçka për të evituar konfrontimin, palët të bëjnë hapa pas. Presidenti, pas zgjedhjes të lira, Shqipëria rrezikon stabilitetin. Basha, kur pazar me Ramën, i gatshëm për zgjidhje politike. Deputeti Merkel, data s'na takon ne. Rritje e dënimeve me burg për Bigjozin, zbardhë debati mes deputetëve të Partisë Socialiste, po shkojmë në Afrikë. Deputeti Partisë Socialiste Sterkej kundërshton ndryshimet në kodin penal. Diku lejohet Bigjozi, diku jo, duhen dënime alternative. Denoncimi Partisë Demokratike, kontratat sekrete, Duma, Rama, miliona për klientët e ti. Intervista, flet avokati shqiptar në Montreal, si emigrohet në Kanada. 40 vjet pas pushkatimit, letre tre gazetarve nga Spaçi për Enverin, Kokomani dhe Lezhë. Një opinion nga Artan Fuga mban titullin Fantazma e diktaturës mbi universitetet të propozimet e Gjermenit. Nga Romeo Gurakuqi, ne nuk duhet të lam ma shqiptar të tjerë pa dhe. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, legalizimet për 13.000 shtëpi, ja procedura. Vendimi hyn sot në fuqi, tapi për ata që ndërtuan në tokat e bashkive. Agjencia Shtetërore e Kadastrës shpjegon procedurën e legalizimit të trojave. Përfitojnë familjet që ndërtuan në vitet 1991-2007. Si regjistrohen dosjet me probleme? Deklarimet për vitin 2018, kush janë deputetët më të pasur në kuvend? Lista e plotë llogarive dhe pronave për Shehajn, Shametin, Doshin, Yllin dhe Abazin. Zbardhen formularët e pasurive në Inspektoratin e Lartë të Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive. Nga Arman Shkullaku bëtohet opinioni ditës me titull Kur do t'i shkruaj Rama një letër kujtim gjuzit? Nga Damon Wilson, intervista e ditës, zgjedhjet të mbahen në kohën e caktuar. Tentuan që ta rrëmbenin, polici plagos me armë të riun, përleshje në Tiranë. Opozita, qeveri Rama Basha, kreu i Partisë Demokratike, kur pazar me të keqen, janë broçkulla. Tiranë, vrasje Mario Majolarit, gjykata pushon hetimet për gjuzin. Intervista Alketa Selimaj, ish kandidatja për eurodeputete, po mendoj rikthimin. Konkurimi, mjek për Shqipërinë, procedurë e plot për punësimin. Nga studiusi i mirënjohur Dashnor Kaloçi, vjen dosja që sjell titujt, dokumenti sekret për fajtorët në thonjzat e Qafbarit. Dalip Zhabolli dhe Ajredin Fratari inkurajuan të dënuarit për revoltën. Analiza për ngjarjen e vitit 1984 nga komandanti i repartit Riza Musallari. Këto janë të gjithë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, PPP-ja e re, partneriteti publik-privat, 281 milion euro për 17 kilometra rrugë, rekord evropian. Zbardhen dy koncensionet e pakërkuara të rrugëve që do miratohen pak ditë para diskutimit në kuvend të projekt ligjit për ndalimin e partneritetit publik-privat. Segmenti Milot Baldreni shtohen 21 milion euro nga projekti i parë dhe rrugës Orikum Dukat 50.5 milion euro për 14.7 km rrugë dytësore. Përveç kompanive koncensionare janë krijuar edhe dy shoqëri aksionere. Ja çfarë duhet të bëjnë shqiptarët për të emigruar në Kanada. Eksperti emigracionit sqaron kushtet e përfitimit të lejes së punës, bashkimit familjar, vizës së shkollës dhe pse shqiptarët nuk duhet të aplikojnë për azil në shtetin kanadez. Kriteret: gjuha, profesioni, mosha, punëdhënësi dhe diploma.
Nga Frank Shkreli, ish drejtori i Zërit Amerikës për Eurazin, botohet opinioni me titull Vatikani dhe Kosova Dardane. Nga Fetis Zeneli, demokracia dhe opozita jashtëzakonshme e Bashës. Ish ministri Marco Bello, në Shqipëri elitat politike nuk qarkullojnë, politikanët kapen me thonjë pas koltukut të pushtetit. Basha nga Elbasani, largimi Edi Ramës është i panegociueshëm, nuk do të ketë më pazar në kurizë të shqiptarve. Sot raporti Komisionit Evropian, tre shtetet të bashkimit Evropian i thonë jo Shqipëris, ndërsa pro Macedonisë së Veriut, shkaku, korrupsioni dhe gjyqësori. Politika e ditës, presidenti Ilir Meta, zgjedhjet pa opozitën janë problematike. Erjon Velijaj, nisim punën për kampusin e ri të universitetit. Gjelal Mziu, kopshti në Kamës me emrin e Zarife Hasanaj. Elmas Sherifi, kryeministri po e çon vendin drejt konfliktit. Ekonomi dhe sociale, sigurimet paguan 1 miliard lek për aksidentet në 2018-ën. Transaksionet e bankave ngren euron, në verë pritet rënje. Lista e pronarve që kompensojnë financiarisht në 7 qarqe. Personazhi ditës, Elsi dhe Rudina Hyshmeti, çifti në jetë dhe në artë, Rudina, realiteti shfaqet në Telajo i pasuruar me botën e brendshme të piktorit. Njohja dhe pranimi vetes për atë që jemi, na bën njerëz më të mirë. Elisi, artistët i pararendi ndryshimit të botës me veprën e tyre. Në brëndësit gazetës Telegrafër, suplementi Mozaik dhe Aktualitet, Ministri Quqi, mbështetje të rinjve që duan të kryojnë në ferma. Takojme në Facebook, estrada e të rinjve të qytetit të Vlorës. Profesor Dr. Bernard Zotaj, një institut shtetë kundër luftës antifashise nacional shririmtare. Hyqmet Zane, bitë e qamëris, antifashis që i vrau diktatura. Lidhja artritit reumatoid me sëmundjet e zemrës dhe parandalimi dhimbjes së shpinës, ja këshillët për menopauzën, janë titujt e faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Koha Jon, Partia Demokratike, asnjë pazar me Edi Ramën. Kreu i Partisë Demokratike hodhi poshtë skenarët që vijnë nga qeveria. Mint e ndjejnë ankthin, e ndjejnë frikën, kanë filluar të përhapin versionet e daljes nga kriza. Qeveria Përbashkët, Basha Rama, le ta themi qartë dhe prerë, pazar në kurizë të qytetarve, kur, asnjëherë. Djelur Zimbasha rëzoj orvajtë që po bëshin në kulizat mediatike dhe qeveritare për të përhapur dezinformimin se Basha dhe Rama do firmosi një marveshje 10-vjeçare për bashkëqeverisje. Partia Demokratike dhe Levizja Socialiste për Integrim kanë vendosur që data 2 qershor do jetë një demonstrate madhe, ku dihet fillimi, por jo fundi i saj. Presidenti Ilir Meta, mes Kosovës dhe Shqipëris duhet hequr çdo penges që nuk cënon marrëdhëniet e Shqipëris me bashkimin Europian. Nën kryetari Levizje Socialiste për Integrim, Vasili Këshill Rilindjes, mos paguani më për deklaratët të deputetve të huaj. Sot raporti, pas Francës dhe Hollandës, edhe Belgjika kundër hapjes së negociatave për Shqipërinë. Ish deputeti Partisë Demokratike Luciano Boçi. Zëmërimi popullor nuk ka për t'i kursyer karigen dhe qetësinë Ramës. Ish deputeti Lëvizjes Socialiste për Integrim për Parim Spahiu. Opozita të bëjë thirrje për masën ekstreme të mosbindjes civile. Akuzat, grida Duma, kushdo që ka vjedhur me tenderat sekret do mbaj përgjegjësi penale. Një opinion nga Armand Shkullaku mban titullin Kur do t'i shkruaj Rama një letër kujtim gjuzit? Agjencia Shtetërore e Kadastrës, ASHK, kërkesë për ambiente me qera për zyra, janë të gjithë titujt e faqes së parë të gazetës Koha Jon. Gazeta Dita, në faqen e parë titujt, punët e pista të Mitatit. Është një ekskluzive nga Spartak Brao. Spartak Brao publikon dokumentin, letra që Mitat Frashëri i dërgon të Partisë Nacionaliste të Napoleon Zervës në maj 1924. U planifikua krijimi pas luftës i një federate greko-shqiptare, ku komandën e përgjithshme ushtarake e merte Athina.
Braho, një letër dokument në vëmendje të kolaboracionistit modern Edi Rama, nga botimi së cilës kolegu i miri kryeballisti tanishëm Adriatiku do thartohet. Është shkruar vetëm pak ditë para Kongresit të Përmetit, dhe në kohën kur zervisët po kryenin masakrat e përgjakshme të spastrimit etnik në Çamëri. Opozita, nga kanaçet bomba te zjarri në kullën e Surelit, paradoksi që prodhoi loja e luftës. E shpëtuan Ramën nga hija ku e kishin vendosur zullumet qeveritare dhe largimi nga shtresa e mesme dhe e varfër. Nga Arben Duka, të bekuar dhe të mallkuar nga këta palo udhëqës. Nga Skënder Minxhozi, flirtimi i rrezikshëm i opozitës me dhunën. Udhëzimi, si do punsohen mjekët, pikët që duhet siguroni në dy fazat e konkurimit. Nga Mojkon Zeqo, bëtojt artikuli Motivet e arkeologjis, një stern e lasht e Durrësit. Nga Jakopo Zankini, mësimi i padëgjuar i Kosovës mbi nacionalizmin, janë titujt e faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Sot, Amerikanës bardhin 28 maj në 1996. Berisha ja kaloi edhe Enver Hoxhës, vodhi zgjedhjet dhe sulmoi 12 antarë të opozitës. Pallati i Kulturës u përgjak. Blendi Gonxha, sjellja e Partisë Shtet në 28 maj 1996 ishte dritshkurtësi. Ja si përfundua me brinjë të thyra dhe të masakruar nga sampistët. Sabit Brokaj tregon pra paskenat, ja si u dhunuan barbarisht në maj 1996. Urdhri u dha nga Sali Berisha, 4 kordon policie rrethuan selinë e Partisë Socialiste. Gjermania dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, goditja Ilir Metës dhe opozitës, zgjedhjet vendore të mbahen më 30 qershor, nuk mund të shkelen ligjet dhe kushtetuta. Akademia e Shkencave dështim në bashkëpunimin ndërkombëtar, ja si shiten si aktivitete konferencat personale të antarve. Lulzim Basha nisë organizimin për protestën, Berisha presion për të quar vendin në mosbindje civile, kërkojnë revolta pas dy qershorit. Ilir Meta në luftë të hapur me qeverinë, sulmon Ramën për kufit Kosovë-Serbi, thumba edhe ndaj Thaçit për përplasjet me Berishën. Euraktiv plas bombën, opozita po blokon integrimin europian. Ambasadorët perëndimor janë të alarmuar nga skenarët e Partisë Demokratike dhe Lëvizje Socialiste për integrim. 24 krer gjykatash dhe prokurorish të zhytur në afera shpartalohen nga vetingu, shkarkohet edhe kryegjyqtari i Fierit. Adrian Devolli, Galeria Kombëtare Arteve, ka rënë në përgjumje të lladhtarshme, po shkojmë drejt mbylljes ekstreme të artit dhe nuk ka asnjë lloj shpresë. Një koment nga Luan Kurti mban titullin Gëzimi i palishëm europian i një opozite të çoroditur. Nga Muarem Xhafa, për historianët antifashist. Nga Sokrat Ndreçka, nga shpreja fajin e Kasaliu tek Rama Ik. Dokumentet, ja si Bashkimi Sovjetik mbërtheu qeverinë e Enver Hoxhës, zbardhet biseda Bear Shtyllës me amerikanët për përmirësimin e marrëdhënieve, janë titujt e faqes së parë të gazetës Sot. Gazeta Shekulli në faqen e parë sjell titujt Holanda, Shqipëria në Bashkimin Evropian, vetëm negociatat do duan vite. Deputetët holandez publikojnë përfundimet pas vizitës në Tiranë. Viti largët për Bashkimin Evropian, gjykata kushtetuese në dorë të qeverisë. Kallëzimi, dhunuan policin pas protestës, 6 ish deputet në hetim. Lirohet vrasësi i Majollarit, nëna, shteti ma vrau djalin 2 herë. Kastrilot Gjuzi është lënë i lirë pasi ndaj tij nuk janë gjetur prova. Ngjarja ka ndodhur më 10 prill 2018. Partia Zgjidhja, Shqiptar, doni një pakt të madh kombëtar apo një marrëveshje të re Parti Socialiste, Parti Demokratike. Karel Skau, Shqipëria në Këshillin e Sigurimit, nuk ka kohë për të pushuar. Skandali, 216 tenderet për klientët e Ramës top sekret. Masivizohen prokurimet e klasifikuara si konfidenciale, edhe mirëmbajtja rrugëve në dosje të mbyllura. Violeta Mirakaj, dinastia Dilo Sheperi, historia përjetësohet në një libër. Udhëzimi, tensione në veri të Kosovës, aksionet e policisë acarojnë Beogradin. Hipoteka, 1020 emra që kanë gati tapit në Tiranë.
Persona duhet të treqin dokumenti në zyrat e ipotekës në Tiranë, emrat në radhë pasi kanë marrë lejen e legalizimit nga Aluizni. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Shekulli. Gazeta Mapo, kriza politike. Rama darkon me deputetët. Basha, s'ka pazar me krimin. Nis loja me nervat e kundërshtarit. Kryeministri Edi Rama fton në darkën e madhe deputetët socialist dhe kryetarët e Partisë Socialiste në rrethe për të diskutuar për mbajtjen e zgjedhjeve lokale më 30 qershor, edhe pa pjesëmarrjen e opozitës. Kryedemokrati Lulzim Basha deklaroi nga Elbasani se zgjidhja e vetme është largimi i kryeministrit. Basha, jo bashkëqeverisje me Ramën, pazar në kurisë të qytetarëve nuk do të ketë kurrë. Sot progres raportet, tri vendet kundërshtare për Shqiprinë. Integrimi, Komisioni Europian i pareqet sot Parlamentit Europian raportet e progresit për shtetet në procesin e zgjerimit, ku përfshihen shtetet e Ballkanit Perëndimor dhe Turqia. Sundimi i ligjit, shumë të arrestuar dhe të plagosur në veri të Kosovës. Operacioni arrestimeve të 19 zyrtarve policor në Kosovë nxiti tensione në veriun banuar me shumicë serbe, por edhe ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit. Ngërçet cikli i karikaturave nga mjeshtri Bujar Kapexhiu. E vërteta e hidhur është diçitura e karikaturës së radhës. Kur do i hetoni këto dosje, unë jam emëruar për të mos hetuar. Një opinion nga Adelheid Voerfel me titullin Një lojë e re me kufit në Ballkan. Nga Anton Palushi, në rubrikën Out of Box botohet artikulli Boll bot porno varfërie me fëmijët në për ekrane. Raporti, zgjedhja e vatë stakës në këshillin e lartë të prokurorisë shkeli frymën e ligjit. Prokuroria e përgjithshme nuk mbajti parasysh rekomandimin e komisionit të pavarur për zgjedhjen me shor të komisionit votimit gjatë mbledhjes përgjithshme të prokurorve. Nga Bernd Riegert botohet komenti jo revolucion në bashkimin europian. Nga Vesko Garcevic, rezultatet e zgjedhjeve europiane përkeqësojnë perspektivën në Ballkanit. Krimet e komunizmit, një jetë në burgjet e vlezërve, historie e sopranës së penguar Safete Sokoli. Në brëndësit gazetës MAPO, sot është suplementi ide, Ayn Rand, revolta Atlasit si revolte liberalizmit. Nga Judith Dempsey, votuesit sfiduan statu quo në Europës, janë titujt e faqes së parë të gazetës MAPO. Gazeta Tema, ideja e presidentit të Kosovës trazon opinionin në të dyja vendet. Skenari Thaçi, sa realist është bashkimi i Kosovës dhe e Shqipërisë. Nga Merobaze botohet editoriali me titull Populizmi që po bën të pasigurt të ardhmen e Kosovës. Nga Iliri Zeiri, komedianët e dëshpërimit. Nga Lorenz Vangjeli, Ramën e ka rrëzuar kujtimi dhe Myslymi. Nga Skënder Minxhozi, ta rrëzojmë me çdo kusht. Flirtimi rrezikshëm me dhunën. Partia e Merkel qëndrim zyrtar për krizën në Shqipëri. Nuk kemi të drejtë të kërkojmë shtyrjen e zgjedhjeve. Duhet dialog qeveri-opozit. Zgjedhjet greke minojnë marrëveshjen e detit dhe paktin me Shqipërinë. Zbardhen dokumentet gjatë presidencës Clinton. Roli i Sali Berishës për të penguar pavarësinë e Kosovës. Një portret për Martirej dhe për Kriston. Dokumenti sekret, kryetari Degës urdhëroi përdorimin e armëve ku u plagos Konstantin Gjordeni. Dëshmia e Gjordenit, ja si më plagos i oficeri me pistolet. Antena brenda familjes, jari në pritje të letrës së 7 të Ramës, do t'i përgjigjem vetë, janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta Standard, intervista e presidentit. Një vend pa gjykatë kushtetuese është një vend pa kushtetutë. Meta, zgjedhjet pa opozitën problematike. Pluralizmi politik garantohet vetëm nga zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Darka e punës, zgjedhje pa opozitën. Rama mbledh shtabin elektoral tek ish vila e Enver Hoxhës. 216 kontratët të klasifikuara. Partia Demokratike dhe Lëvizje Socialiste për Integrim akuzojnë. Qeveria fsheu korrupsionin, klasifikoi si sekret shtetror tenderat me vlerë miliona euro. Mbyllje dyersh, Deutsche Welle, Franca, Holanda dhe Belgjika kundër çeljes së negociatave për Shqipërinë.
Zotimi nga Elbasani, Basha, pazar në kuriz të qytetarve nuk ka për të pasur. Largimi i Ramës i pa negociushëm. Vizita në Tiran, delegacioni Shtetet Bashkuat Amerikës, takime me klasën politike, zgjidhje krizës sa më shpejt. Probleme serioze, politika rënuese agrare dhe futje të vëshës, ndërmarjet bujqësore në vështirësi. Një analizë me titullin Karta e studentit, fasada e radhës e qeverisë, nuk plotëson nevojat bazë. Në brëndësit gazetës standard, sot është suplementi shëndet dhe estetik. Diabeti, gjithçka që duhet të dini për rreziqet të sëmundjes së heshtur. Kurat natyrale. Alergjit, simptomat dhe llojet, si mund të parandalohen ato, janë titujt e faqes së parë të gazetës standard. Gazeta Liberale, Mitrovica, luft apo strategji? Kjo është dhe titulli një artikulli nga Suadela Baliu. Pa umbushur një muaj nga samiti i Berlinit, një aksionit të policisë në veriun e Kosovës, serbët i përgjigjen me ngritjen e MiG 29 dhe nga dishmërinë e ushtrisë. Politikat e dy vendeve, pas ngrirjes së marrëdhënieve 6 muaj më parë, takohen në Mitrovicë, vatrën që tregon edhe një herë sa delikate, e nxehtë dhe me status të pasgjidhur është. Basha nuk ka pazar dhe qeveri të përbashkët. Kreu i Partisë Demokratike në Elbasan për protestën e së dielës. Kryeministri dark me shtabin elektoral. Meta, zgjedhjet pa opozitën problematike. Rruga e zgjedhjes nuk është përjashtimi. Intervista, presidenti flet për raportet Shqipëri-Kosovë dhe zgjedhjet e 30 qershorit. Editoriali sotëm është shkruar nga Ervis Iliaza, mban titullin Dështimi spektakolar i populizmit të majt europian. Nga Klementin Mile, rreziku dhe risku i përplasjes civile. Nga Bernd Riegert, jo revolucion në bashkimin europian. Faqe e fundit, sjellë në artikullin Flori Mumajesi, bashkëpunim me studentët e arteve në Universitetin Europian të Tiranës, janë titujt e faqes së parë të gazetës Liberale. Gazeta Panorama Sport, Tirana, Shkëmbi dhe Amataj në balotaj për stolin. Nisin manovrat për sezonin e ri. Ulen shanset që Mema ta rinovoj kontratën. Trajneri të utës dhe i luftëtarit të preferuarit e bardhe bluve. Tirana, Halili bën formacionin. Në Albani shfryn dajsinës dhe Hallaçit. Shpërteni shportjeri, tur për Elvisin. Paguaj më mirë se të gjithë dhe tani e hedh poshtë. Rahmani nuk ka çfarë i bën gjithësit që e hoqi dhe shan Tiranën. Një opinion nga Yliaga mbën titullin Kampionati licencave. Këpucë Art, Shkurtaj dhe Reginaldo luft në javën e fundit. Partizani spunohet prej 2 vitesh, stadiumi sfida e demit. Korçarës, Skënderbeu, 10 lojtarë dalin të lirë. Trajneri Cana, e Vllaznia varet nga zgjedhjet. Reja, Shqipëria me 2 sulmues, marim 4 pikë. Trajneri zbar listën, Gjimshiti mungon prej dëmtimit, injorohet forma e Çekiçit. Liga Europës sot ora 21, finalja me Arsenalin, plas Sherrit e Chelsea. Revolucioni Kuqezi, Gattuso i kursen 11 milion euro, Milani do Wengerin. Interi, ofertë zyrtare për Hysajn, Conte jep miratimin. Presidenti Perez, Hazard vjen te Reali, jap se iku Ronaldo. Volej femra, kombëtarja me trajner të ri, firmos italiani Seki, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lexuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion tonë këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë ju ftoj në numrin tonë të telefonit 0522 302 53 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar.